Unë jam shqiptare, ky përbënde faktin më të rëndësishëm të jetësime, madje më të rëndësishëm sa edhe familia. Kështu e nisi shkrimin e saj të përfunduar 78 vite më parë, Sevasti Qiriazi, arsimtarja që i kushtoi jetën e saj emancipimit të gruas shqiptare, bashkohësja e Naim dhe Sami Frashërit, gruaja e vetme pjesëmarrëse në konferencën e paqes së Parisit në 1919, një jetëshkrim që botohet për herë të parë dhe vjen në gjuhën shqipe në 125 vjetorin e çeljes së skolisë së parë të Vashave dhe që u prezantua nga botuesi David Hosafluk në praninë të drejtoreshës së Qendrës Kulturore Tirana, Jonida Beqo. Botuesi Hosafluk tregon për faktet e reja që zbulohen në këtë jetëshkrim të Sevasti Qiriazi Dakos. Është marrë mense që ajo ka përfunduar jetëshkrimin e saj në vitin 1938 në anglisht, edhe që për gjithë këto vite, këto kujtime kanë qenë në disa arkive, kopja tyre, edhe normalisht në duart e familjarëve. Edhe jemi shumë të gëzuar që tani në fund, me lejen e familjarëve, ne kemi, jo vetëm që kemi botuar jetëshkrimin e saj, si që është në originalin anglisht, por edhe me një përkthim në gjuhën shqipe për herë të parë. Libri do t'ju japë shumë gjëra që nuk janë ditur asnjëherë më përpara patjetër. Sidomos në kohën e monizmit, nuk flitej shumë për lidhjet e familjes Qiriazi me shoqërin biblike, me bordin amerikan protestant. Besoj që ky libër do të sjell shumë fakte të reja, por më shumë do të sjell emocionin e Sevastis. Teksa për Jonida Beqon, i të shkrimi një figure të përmasave të tila, si ajo e Sevasti Qiriazit, është një lexim që do t'i vlen të çdo vajze, e cila duhet të ketë një model frymëzimi në jetën e saj. Beqo u shpreh e hapur për promovimet e ngjashme të figurave, që duhet të shpluhurosen nga arresa, drejt një njohje më të thelluar. Unë kam një marrëdhënie personale shumë të veçantë me figurën e Sevastis, si arsimtare, si një grua emancipuar e cila ishte një sheku përpara kohës së vet. Kështu që kjo më ngacmoi mua personalisht, po duke patur parasysh edhe me marrëdhënien që kam pasur dhe eksperiencën në kohën që shërbeja si drejtoreshe qendrës rinore me shumë vajza të moshës së gjimnazeve në Tiranë, të cilat din fare pak në lidhje me figurën e zonjave të nderuara si Sevasti Qiriazi, Musine Kokalari, Sabiha Kasimati. Sevasti Qiriazi ka qenë gruaja e vetme e pranishme në konferencën e paqes si kandidat, si delegate. Asnjë kom tjetër nuk ishte një grua të prezente në këtë konferencë ku u vendosën fatet e këtij kombi. Kur na krijohet mundësia për partneritete të tilla, ne kemi dyert të hapura për këtë figurë dhe për figura të tjera të cilat kanë kontribuar dhe janë njohur, nuk është se janë njohur, por që na duhet të shikojmë në një mënyrë më të shëndetshme dhe më të plotë. Mbrëmja promovuese do të mbahet sonte në Teatrin e Metropolit, në sallën Shakespeare, ku përveç skenimit të pjesëve të ndryshme nga librat mbi jetën e Sevasti dhe Gjerasim Qiriazit, do të çelë dhe një ekspozit me fotografi e dorëshkrime të asaj periudhe, teksa figura e Sevasti Qiriazi Dakos do të nderohet nga Bashkia e Tiranës me urdhrin simboli i qytetit.